Agora deixa eu ver se fica bom. É casa lotada. Ajde, dobro, da se vraćamo.
Kubo, da zastanete pred barikadama, da onda ne vidio se... Kann ich mit jemandem sprechen, der Deutsch spricht? Nëmën të ushtarë, me që ushtarët isha si janë të lumëtën për ato që arritëm qëllimit me luftën tonë, do të thotë arritëm qëllimit të pak të në dokument figurantëve në premtimin e NATO-s, të jemi qytetarë të shtetë. Ushtarët janë të knaqur, janë gëzuar, punët kanë shkruar gjithë shka në regullë dhe jemi të shprejtë. Të të segi përsëri në premtimin e NATO-s dhe në fjallën e dhomë të trupave të NATO-s, të do të jemi shtëpi, do të jetojnë, do të jetojnë familjes të tine, do të jetojnë në liri. Naše vlasti su rekli da su jedno potpisali i svim medijumima, javnim glasilima su tako i javljali. Da je bilo spor oko jezika, to im niko ne zabranjava, to smo mi prihvatili. Doduše nisu nas ni pitali, ali eto im. Policiju su nešto tražili da imaju ljude u policiju, oni su ih imali, eto ponovo imaju sada. Još je veći broj i toga se ne bunio, a sad se je više očigledno da oni, mislim, mi smo to znali, ali sad je očigledno da oni vole, imaju pretenzije za ove teritorije. Hoće da isteraju ovaj živalj odavde koji nije albanski živalj, a mi se s time ne slažemo. Ovde su vekovna ognjišta ovih Makedonaca ovde, koji su rođeni, koji su ovde izrasti, koji imaju unuke, koji su ovde umrli. Mi ne možemo da ostavimo, mi nećemo ovde da ostavimo ni mrtve, a kamo li... da mi živi odavde odemo. Mi imamo snage, mi imamo sve i svašta, možemo se suprostaviti, možemo se borimo s njima. To nam nije problem, problem je ovo što naša vlada sada radi. Tako je...
Qëtë në beki i qëpë qëtë? Qëtë në beki i qëpë? Që përste kërë dhe kërë? Good here. Hi, how are you? Do you know, I've heard a rumour, I don't know if it's just a rumour, about it. By how many people? And whereabouts? So you say that there was not a mob, there was not a mob who attacked him or dragged him out of the vehicle? Okay. I'll come back to you, but you know this is a Guardian front story. Okay, I'll come back to you. Bye. Darko.
I don't have time. Hey, excuse me. Jumbos. Готово, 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 готово